Me ulët që ta bëjmë ulët. Pyetë si e marrvesh me njerëzit. Po. Di si e marrvesh me gjithë njerëzit. Jo, jo, nuk je marrvesh. Pse? Edhe me njërin që ke afër si e marrvesh. Pse? Se si jeni njoftë, s'keni bisedu. S'keni gjithë hyrë në bisedu. Po do të bëni ti çyn këtu orë. Ti po prap çyn këtu. Ti un ti çyn këtu më. Edhe dje çyje ti ta situatë. Ti ç'të duhet. Ta shpjegojnë ç'a hyr. Nga momenti që e banor këtu, po. Dhe çdo gjë që ti bën, çdo gjë që ti bën këtu. Po pse sikur ta diam që do bëj këtë televizion? Pse sikur e diam që do bëj këtë? Këtë që bëre dia ti. Pse sikur e diam? Kur e din ti pse i bën gjëra? Pse sikur e diam? Pse bën pesh? Pse sikur e diam? Rashu pesh. Rashu pesh. Kur e di ti që do bëj këtë? Sigur ma ndjen te zëmra më që Ti je një peshku më i lehtë që kam pasur në jetën time. Pse më ofendon? Nuk thash peshku. Po peshku kemi për mua peshku. Unë ofendoj olla. Sepse unë një fjalë thënë. Pse ofendoni olla? Pse ofendoni? Shikoj si nis bisedën. Shikoj si nis bisedën. Ky e nis. Çka ke thënë për për mua dhe unë i shpjegova. S'kishte as për debat as gjë. Unë çove. Kusho. Kush kishte për debat? Dale mo dale. A s'kishte për debat? Po patjetër s'kishte për debat. Më shumë se e diesh. Atëherë nisëm me bë debat pra. Nisëm me bë debat çipë. A më preku mua gjë ashtu aty patjetër. Ora njëri, ti mund të ma kthesh me të njëjtën monedhë nga aty ku je, ishte një formim. Dale, mund të ma kthesh me të njëjtën monedhë, edhe një herë mund të ma kthesh me të njëjtën monedhë aty i shtrirë, me tjetrën krasë që kishe, po u çove, u angazhove, bën ja 6 xhiro, u tensionove shumë valla. U tensionove? Nga ajo që thashu. U tensionova unë, po pe tensionova. Doli nga kontrolli, e kupton. Doli nga kontrolli, atë që unë dalë nga kontrolli. Nga bashkëshortja dhe u sonë dhe u bën. Po le mos e përdor, do të zgjidhim jashtë, do të flasim ora. Unë po rria në punën time. Do të zgjidhim jashtë. Jo, mund të flasim sa të duash ti. Çfarë për mend? Po nuk çe ky momenti, nuk çe ky momenti. Si momentet, i vendosim momentet. Po, ore, un po them që ishim në atmosferë mirë, apo ishim në atmosferë mirë? Po, super atmosferë, dhe kalove në debat. Kjo, un se kalova më kujt e ti. Debat. E kalova, kalove ti debat, duke thënë për formimin. Më falni më duke thënë, kalova un duke thënë, duke thënë, duke thënë për formimin. Nuk e di tanda. Am pyetë ti apo pyeta un? Watch me. Po, po, hape shumë ditë me i i e dhone. Nuk e di tanda, zemra, je dobët. Jo, edhe ti shumë je dobët, sidomos për shpirtin. Dimo se ka nevojë për ndihmë. Ore, ore, zot. Dimo se ka nevojë për ndihmë. Dimo se ka nevojë Mos dhe shpikje që ke. I fundi. Opa, opa. Do më dalë shtim. Më ndaloj qikë dhe. Do më ndaloj qikë dhe. Ti që kujtoj se ditën e 102 që e njeri? Unë s'kam problem, unë e kam myllë. Po me ty po flasë erë dhe sa. Ti? Mos të lodhe mu? Jo, unë s'po lodhe fërë. Unë më kam myllë. Lodhe një për mua. Unë isha në gjumdje. Lodhe një për mua. Lodhe një për mua, Lali. Romeo, një sekund. Ajë sa në gjumdje, jo. Romeo, e di si po më duke një me këtë mua bet. Po, a u morë. Romeo, e di si po më duke. Romeo. Një sekund, Juli. Juli, fokus. E ti si po bëj një sekund, një sekund.